nuk mund të lija pa prekur këtë detajnë këtu dhe pa respektuar miqtë e mi lushnjarë. Jalla, shofer, jalla, ku jetë të shku? Jeri ka që në 2002 shë pa të dashur. Që mos karën qelë se të borë. E kam jetur në landë. Po pëse do të ndojë me ty, më plavë, lek janë të mijat. Që se do fitoje në 2-3 milion euro, se do me kisha fut. Në gjitha aspektet. Ty të nje Shqipëria si moderatore. Ti ke lindur në ekran dhe aty do shkëllqesh. Super, perfekte. Nuk do të athoj jam bëmbirë. Por e tani që po e mendoj, pëse nuk fuqen i bashkë të dyë? Shqe e kishtë e menojë? Ozoj, ozoj, lërë, se pastroj ju! Ky serial mundsohet nga sponsor general ABI Bank, Vodafone. Kredi për shtëpi duke filluar nga 1% dhe norma interesi fikse deri në 2 vjet. Banka Amerikane e Investimeve. Rrjeti i parë gigabit në Shqipëri. Redi Vodafone. Falenderojmë për mbështetjen. Sallamerit tona, Bashkia Tiranë, Diplomat Catering, Shpar, Majti. Fruta të thata Palma, Spitali Amerikan, Spring, Speed Taxi, Qendra Multifunksionale New Generation. Qa bëhet? Haj, hiq punohet, ju si jeni, shumë mirë. Të shlodhura, së bëm telefat në jukë. Aman. Hëmi Viola në gjithë është da. Hëmi Ana po bërë një rëniti tani? Rëni? Shne. Ana, të lutem, le të mbajmë sa më pajësore situatën, sepse Megi mund të qaj nga momenti në moment. A bashkë me Alberta se po të zgjidhe të gjua, se që po zgjidhe robat. Unë thjesht thash atë që panë të gjithë, okej? Ndoshta gaboj, vajza, po nuk e di, ndoshta Alberta dhe Ana janë pak të hidhura dhe të mërzituara që nuk erdhen me ne në jugën? Jo, miqësne! Pse t'jemi të mërzitura neve? Pse duhet t'ishim edhe ne në jugë? Kemi një lidhje me juthin neve? Po kemi. Ne thjesht nga ka ngelur të shpallemi qytetarën deri të juthit me që rrim tërkos duke luajtur pupsi. Po që nese, që nësi ka. Tipike. Ky është problemi me gjithë njerëzit, do më thënë ju ishit shumë okej kur vendosë që do shkonim ne, dhe në momentin që e patë sa po knaqeshim ne, ta një varë një të rinjë. Mua nuk është se më bë përshtypje, jo, se unë kam 2 motra dhe është e qartë që një grupë gocë është diku dhe ngellet hatre. Po mos të shfaqin ka që hapur. Më pra mbaj një pak vetën vajza drishtë të hajnë. Moj, po të tavolinën pëse keni mbush ashtu jo si emision gatimi. Po nga ta dish ti mërën të pika ti ngele duke dhe në konferenca për shtyp në Instagram. Po falemdesh më ndjek. Po këto me të nëzira sot, me që halë keni ju? Dërko që ju flisne gjithë si unë të marrë pak. Ha? Shikon, me e dhe ma të vazë. E, daloni se këto jam vendosur këtu për një qëllima. Po, bravo. Jo, dini që ushimi mirë se pache në botë? Po, ju vajzat e Koaçelës do më lini të flasë pak, okej? Atëherë, këto produktet që ju shihni këtu janë produkte që i njini shumë mirë, apo jo, i përdorni në përditshmërinë tuaj. Unë nuk besoj që ka njëri që nuk e nje kafe në ama, po edhe nëse nuk e pini vetë kafe, është e pamundur të mos jeni të rrethuar nga njerëz që e pinë. Ose, kur vjen puna te produktet e lufrës, ne shkojmë në supermarket edhe gjëja e parë që të kap dorën në frigoriferin e parë është produkti lufrës. Po sallamin e tonës, e ha në mëngjes, e ha në drekë. E ha në danë. Bravo. Salamin, do me thënë. Alberta Zemri, se konë, qëfar po bënë? Mesaj promocional të rënë një? Jo, dhe apikërisht këtë nuk po bëjmë. Këto janë produkte të përditshmërisë tonë. Janë produkte që ne i hamë dhe i konsumojmë thuajse çdo ditë. Janë ndër produktet më të shitura në tregë. Por, shumica prej nesh nuk është të pyet çfarë po i fut trupit, çfarë po ha ose çfarë po pi. Edhe kur pyesim, përgjithsisht marrim informacionin e gabuar. Ju kujtohet vjet kur vizituat fabrikën e tonës në Korçë? Po na e tregon ti tonën, te tona kam qenë me Violën, zemra ime sa më kënaqur. Po, dhe përveç se u kënaqë, t'u treguat edhe njerëzve në çfarë kushtesh fantastike punohet në atë fabrikë apo jo. Unë jam habitur, ju nuk e keni idenë, pasi kemi qenë tek tona, sa njerëz më shkruajnë në Instagram dhe më thoshin sa gjëra kemi mësuar, se qarkullojnë kaq shumë legjenda të çuditshme për prodhimin e sallamit, sa është e frikshme. Po, edhe te fabrika e Amës e pam të gjithë se me çfarë serioziteti dhe teknologjie punoi për të prodhuar kafen që ne pim çdo mëngjes. Bravo. Po para ca javësh ku ishit ju? Te Lufra isha, unë, Megi dhe Viola. Po, dhe po flasim për fabrikën ku prodhohet bulmeti më i shitur në Shqipëri, ëh? Alberta, ku do dalësh, të lutem se po mbien çerpikët. Ne mirë të vëni ke. Pikërisht. Ajo që dua të them është që përpara se ti konsideroni si reklama vizitat tona në kompanitë e njohura shqiptare, duhet të kuptoni që ajo çfarë shihni e dëgjoni është një informacion shumë i vyer për trupat tuaj. Dhe në fakt vlen për të theksuar meqenëse un kam qenë tek të treja fabrika, dhe tek e Lufrës, Amës dhe Tonës, dhe nuk ka asnjë lloj retushimi, ata ruajnë të njëjtat standarde sikur vizitojmë në fabrikën edhe në ditët e vazhdimit. Hyrja e rubrikës në provë. Po, mi shoqe, po. Dhe me qira fjala, një big up shumë të madh si Soçani për të gjithë ata që punojnë për të garantuar cilësinë maksimale në prodhimin vendas. Zuar çupani, fal. A mund ta ndjekim tani, ju lutem, ndiqni vajzat e Lufra. Gjezet na ngjitë të gjumin fyt, po ta kishin ditë kishin fjetë edhe një 2 orë më tepër. Oh. Violeta, ç'është emocioni më atë këto bluza kështu me dedikime? Ka ndonjë gjë që s'shkon? Jo, thjesht nuk të shikoj ty me lushnjën. Është dashuria ime për shaqin dhe për lushnjën. Po ne spekim për shaqi. E po ta di se do të shohesh kaq herët për ti kur në lushnjën. Shikoni do mjelim lop. Keni mjel në njëra ju lop? Jo, kur, me zi po pres. Asun, edhe unë vëtë për këtë jam emocionuar. Me gjitha ta nuk e di që të kja vlen për të zgjuar në orën 4 në 3 të mëgjezit. Nuk ta shojnë. Rëtja blej. Në që se më zë gjumi në rrugë dhe ndodhë ditë shka. Megi, aman Megi, mos ta njësë këshu. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Nimi vajza të thjeshtë. Sa më pëlqen jeta e sakit kur gjithë njerëzit i thon njëri tjetrit mirëmëngjes. Ku shkel bal, mua të më vrasësh se jo pasi kam shihet e mia. Mirë rashtosh përpara, ti kem gjithë në pallat, nuk e di që i kam. Mua të vrasësh edhe pse i njoh, nuk u flas komshin me tmi. Ne tani jemi duke shkuar tek lopët, të shikojmë kush i mbars këto lop. Kush është ai demi se çishëm që mund të mbars 800 lop. Ai janë hapsor me nga 4 cica. I bje 84, 32, 32.000 cica këtu, quna, shiko që a bëjt këtu. O përkura! Tani nuk i vë fajt lopës të shoh. Kemi një pyetje. Se rastësisht kuptuam që lopët nuk i sjellin një pëllumb, po i lindin dhe për të lindur duhet të kryejnë marrëdhënie. Ku janë demat këto? Janë në një stall tjetër, por tani marrëdhëniet bëhen në mënyrë artificiale. Oh! Me fekondim? Me fekondim. Gjyna! Sa i torturoni të shkretat. Nuk kanë shpirt këto? E po, pse duhet? Në fakt më duket se lopa nuk bën seks për shef. Jo, më duke të zbën për qef. Jo, gjitha kapshut bëjnë për qef, delfini bën për qef. Jo, lopa bën për qef. Edhe elefanti bën për qef. I haven't seen you here before. I'm new to the area. What do you think? Na, hajde me mama. Ju thatë pak më përpara që i gjithë ushqimi për lopët është organik, po. I mbarë nga fusha dhe ju rujtur në për depozita. Ju kam përshtypjen kujdeseni vetë për ushqimin. Po, është. Edhe për më tepër është ajo që thamë përpara që flehroni fushën në mënyrë që fatje të më. Me plera organik. E kuptoj. Po, plera organik që i prodhojnë vetë vajzat. Që këtu nuk përhajtë. Vajzat tona! O gotë sa pëse sani, mi qani i qikale, t'u kam rëzitu këta këtu, më thuaj të vërtetën. Ma bëj me shëj. Unë kryova një marrëdhënie me këtë lopën. Mere me veto, Violajde me lopën Tiranë. O dashuri e vogër, që qa flokër, shi jo, jo, me mama ke friga unë ti. O shpirë, t'u në adhuroj, lopët e pingojën këshu hanë. Dopa tati po bëndë prenament, po? Ikën vetë aty, ikën vetë? Po si ajo ikën në fëllon dhe lëvizë automatikisht, u shkalopa? Që ka që flije, me gjithë puna jote. Po që kërë nua, dhe? Jeshtë tash që... Dopa që flije, si përna jote. Ti lumë. Që flije pra e shë, a i që flije ti. E pra e shë flije dhe lopër që flije si puna jote, e kash. Ana, Megi, fshati digjet. Megi po krifet atje në cep. Ideja në fund të gjithë saj është lopës të trajtojnë shumë mirë dhe ndihen mirë dhe pra ndaj bëjnë qumësh të mirë dhe kosë të mirë. Ne lopët i trajtojnë si zonja, ja plotësojnë të gjitha kushtet dhe pra ndaj dhe produktin që e kemi qumëshin e kemi shumë të mirë. A dhe e kim të shojmë vicat, unë nuk kam parë kur një vic kështu të vogël, të vogël. Le të shikojmë një zbritje nga limuzina. Ma ka pa këmbën. E hoqa nga lista ime, ja. Si dijem se zonje këti vëndi. Po më lëpina, po më përmishë! Po më përmishë! O të shuri e bukur, kërë që me bukur që ka përnitu time! Po më përmishë! Kakipa! O shpirti vogël! O dashuri! Do t'i ti me mama, do t'i ti me zajtë! O, të dashuri! Këtë që nga me inteligente, kuptoj që gishti gjumën! Me jarë këtë vitë që zotë e dua, nuk dhe alaj më kur të gishtë! Usi! Lepur! Më falë, nuk të ishte më e thjeshtë si ku këta të gjithë rinë në një garë, të madhë, të gjithë vitë dhe të luanë me njëri tjetëre? Pak më vanë, ku të shkoj moshën 3 mueshe. Ka ndonjë të forsa lindur? Ja, atje ku ishe ti. Kjo ka lindur gje? Po. Po me rafë të pikam. Mund të duket se thiskë. Bëjshurë, pa bëri cisin, unë jam e paranoja. Më fara, mund të apëjmë ne dezinfektimin? Unë shikoj këto dhe më vëmbën fiska të mi. Dritë. Me dashuri, pasi e prekim edhe e fërkojmë tu te shala, lopën, e marim edhe i prekim citën. Aje në qërë mama. Boj që kësi pas ka flokën kjo ka qërej. Opa, para, një pare. Shumë e tje, shikua, mund të përfoj të bëj manualisht me një lopë, sa ta mjel pak? Po. Sa të forta i ka! Këshu, se s'ka qumë është kjo? Në është mjene. Po ti më jep një lopë që si... Shtu e ka. Wow! Që nga tharë? Okej, do me thënë në qo se deri tani u nuk e kisha në target grupin tim. Të gjeja një burë nga këto zona, unë besoj që sa po thash testin më të madhë. Unë mund të mjetë një lopë. Mere një vesh të gjithë, Megi Pojani mjetë lopë. Unë jam një vajë si gjithë të tjerat. Ne tani po përmë... Dezinfektimin e fundit pas mjeljes, po ja zbusim pak, ja hidratojmë sisën. Gjithë kjo qumësht, ku s'kanë? Gjithë kjo qumësht shko në tangë dhe ftohet dhe pastaj shko në kompaninë Lufra. sepse unë jam nga Fieri, unë jam shumë e lidhur me Lushnjën, sepse sa herë që shkoj në Tiranë normalisht kaloj në Lushnjë. Nuk mund të lija pa prekur këtë detajin këtu dhe pa respektuar miqtë e mi lushnjarë. Respekte. Tani le të vemi çik të shkojmë në fabrikën e lufrës. You made it! Tu jemi në repartin e pasterizimit të qumshtit. E gjithë kjo që shihni këtu është bloku I pasterizimit. Qumshti mbasi vjen nga fermat, I bëhen një sen analizat në pranim, test antibiotiku, analiza fiziko-kimike, test mastiti, test për aflatoksinën, pasaj hyn në provim, dhe ndahet sipas cilësive për kohë, për qumësht, për djathtë. Pasterizohet dhe nëse nuk funksionon ky grup I pasterizimit ku ka shpërndarje të yndyrës në mënyrë të njotrajtshme në të gjithë botën, ku ka pastrim të qumshtit me baktifugë, 95% e bakterive shkarkojnë jashtë në anë të baktifugës. Domethënë ky është një sistem I gjithë pasterizimit, kur del qumshti këtu del bakteriologjikisht I pastër. Do po zjehet qumshti. Në një farë mënyrë po. Bëhet mbushja e qumshtit dhe gjithë kjo është një linjë nga fillimi në fund, që nga mbushja dhe deri në fillon mbrapa. Kjo është makineria e mbushjes së qumshtit. Mbasi qumshti është pasterizuar te pasterizatori, nëpërmjet tubacioneve shkon nëpër këta servatorët e mëdhenj që mbajnë nga 10 mililitra. Shishet janë të gjitha një përdorimshe. Dhe po të shikosh këtu ke dezinfektim të shishes me peroksid hidrogjeni, shplarje të shishes me ujë, të filtruar 0,2 mikron, pastaj bëhet mbushja, tapostja dhe pastaj del jashtë. Dhe kjo makineri ka një filtër të sipër e cila kompreson ajër të filtruar brenda në mënyrë që ajri që ne kemi jashtë të mos hyjë në makineri, po ajri I filtruar të dalë nga brenda jashtë. Qesja nxehet. Po kjo, merre këtë, merre këtë. Të lutem ta prek pa krahun. A ta prek pa krahun? Forcoje pak. I çaçunas. Ta janë të fortë, ta. Janë kocë të fortë. Po pra, se pi lufra. Mbushja e qumshtit. Mbasi mbaron mbushja e qumshtit, po në këtë makineri ne e kthejmë për të mbushur kosin. Ndryshohen parametrat dhe mbushim kosin me shishe. Kemi vetëm këtë qumshti. E, Viola, qëllë privilegji do me thënë. Deri në 10 ditë e ka datën e skadencës nëse ruhet 4-6 gradë. Pastaj nëse marketet që e trajtojnë mirë produktin e kanë produktin e rregullt. Ka markete pastaj që nuk e trajtojnë mirë, aty ke edhe probleme dhe me klientin normalisht. Sepse do të mu prish qumshti. Po nëse prishet qumshti duhet prishen 10 mililitra. Ç'a ke moj? Tani ky qumshti është në gjendje gati për të dalë. Po, është I gatshëm për të pirë. Gjithë makineria, ajo makineria pasterizimit vjen këtu dhe nëpërmjet këtyre valvulave që janë këtu bëhet gjithë shpërndarja e qumshtit. Prandaj them që këtu nuk preket asgjë me dorë. Ti kërkon secilin servator do të mbushësh në panel dhe hapet automatikisht valvula edhe shkon në servator. Ti rri punojësit kot, që ti rri ai me duar në xhepa. Domethënë nëse do të vish punon shkot pa as lek kot, ai punon me lufra. Vetëm shtyp butona. Atë rri paguaj për shtyp butona. Ua, çapune. Teknologjia të ndetën, të që të punojësi ka kohë që të rinë. Se nuk duhet gjonë në 4 të mëgjesit për të ardhër të të s'ka mu një punë me butona. Sa që të nesi mi gjonë në 4. Kur ka punë edhe në 4 qërë. Ti me ndoni se lajtë gjithë kjo fabrike madhe? Në shumë putarë. Ua, ja putarë të mi. Kjo është impjanti I larjes së fabrikës. Ua, të lutë ndoja, për shpak atë. Aty kemi një bidon me kontrastë. A keni menduar një herë të pajisjen? A keni menduar një herë të pajisjen ta jepni për banjo shkuma për shembull? Edhe për pak. Ua! Mbasi rri 15 minuta kështu me bazë sode dhe klori, pastaj kthehet nga uji me presion dhe kalon nga presion. Të the them vetëm diçka për salcën e kosit, se salcën e kosit e keni të papar. Kjo salca kosit me patatina është gjëja më e mirë në botë. Merrni ca patatina me krip, mundësisht nga ato rustika që janë pak të ashpra, zhytini në salcë kosi dhe do më falenderoni më vonë, janë gjëja më e mirë në botë. Nëse do rrje dhe pak të do ngri. Okej. Sepse këtu është 2 deri në 4 gradë. Ngarkoja një shoferit tim salcën e kosit dhe vallë. Unë po vonoj gjithë procesin, mua më urrejnë tani njerëzit. Unë dua të bëj xhiro. Ndërkohë këta janë në orarët punës dhe dua të lëmë punën sa më herët. Do të ngarkojmë në kamion ty. Ju keni sa kohë në këtë profesion? Kam 27 vjet. Kur kam filluar unë prodhimin, qumshi zjeri me kazan me banjomari, punohej me duar, me ca trazus që trazonin brenda. Domethënë ti nuk e kishe asnjëherë të kontrolluar ngarkesën bakteriale. Kurse sot me gjithë këtë teknologji ku qumshi hyn deri pasterizuar pa ngarkesë, mbushet në perturbacione pa e prekur me dorë, kalon derisa vjen këtu në paketim, nuk preket fare me dorë, ti nuk ke mundësi ta kontaminosh qumshin. Dhe qumshin vetëm duhet bësh sakt analizat e pranimi, të ndiqen pranimi në rregull, që unë sot kam 4 laboratorë që punojnë te pranimi i qumshit, si që çdo analizë që është rutinë ditore të bëhet patjetër, ka formular. Hajde këtu se nuk do ta hapësh vetëm, nuk do ta hapësh vetëm. Unë ja adoroj. Do ta hapësh vetëm. Nëse mbaruam. Baja të mendim, kujtojmë flasim pak më vonë. Të babëzitura të Anabelit. E mirë, nuk shumë duar kush e ka bërë. Kjo është shumë mirë. Unë i marrë nga bilishti specat ma ajk. Kush i bërë më të mirë, lufra apo fshatarët e bilishtit? Them se lufra. E ti për qa jam kurioza? Punëtorët që punojnë këtu i marrin gjitha produktet falas apo duhet i blejnë? Apo kam në një lojnë? Apo i marrin që se që përver Viola, në qikë qumë, shtu në qikë... Dhe me të ja ditë të punojnë, a ja vle të punojnë të për tajkën? Po ti jesh pranare mirë ti u aje falas. Kemi laboratorin qëndror të fabrikës, sepse laboratorët e tjerë kemi laborator që kontrollon fiziko-kimik, që kontrollon prodhimin poshtë, dhe laborator fiziko-kimik që kontrollon pranimin tek hija e qumshit. Nëse ky produkt tani, ky po paralelisht që kontrollohet këtu prodhohet. Nëse ka diçka që s'shkon me atë, përsëri është i konsumueshëm, por diçka ca shifra që i dini ju nuk janë ato optimalet. A i vazhdojnë prodhimin sot dhe nesër ndryshohen... Tani, ne prandaj i bëjmë çdo ditë analizat. Nëse vajzat sot kanë bërë, laborantet kanë bërë analizat dhe kanë vënë re që nga, po flasë 100 bakterie, ka vajtur 120, do të thotë që ne kemi një problem në fabrikë. Po, jemi sërish brenda normës. Po, jemi brenda normës akoma, po nuk duhet ta lëmë këtë që të na kapi limitin 25.000. Dhe brenda kësaj kohe, ne bëjmë kontrollet tona në çdo hap të prodhimit. Si ka mundësi që kosi juaj duke mbajtur në frigorifer nuk sartohet, kurse kosi që bën mami në shtëpi sartohet brenda ditës mundësisht. Kosi shtëpisë që neve ham sot për nesër, ai mund të ketë bakteret në miliona baktere. Unë e shia, kur bëja unë kosë në shpi për para shumë kosh, edhe në frigorifer të alia, a i prapë thartohe. Kurse sot ka numër të kontroluar bakterish dhe bakterie të përcaktura, vetëm bakterie laktike që fermentojnë qumshin. Ne punojmë me kultura të gatshme, standarte, paketa të ardhura nga Hanseni Danimarkës. Dhe ka numër të kontroluar bakterish që ti për 20.000 litra qumësh, do hedhësh kaq gram kultur brenda. Punohet kështu. Ka i bën ka i gjesja. I largon lagështirën e litë. Kush është ideja kësaj tani? Që të mberë lloj djati. Që krijoj motëndar. A, pse kjo këtu tani mblidhet bëhet një? Po. Unë e hap çdo gjë me djatë. Jo, hajde, vetëm ti çish. Çdo gjë unë e hap me djatë. Pes. Përvojë sa ti e mirë ka. E pagove më duket. Ti falem i djathtit. Të rangomar e djathtit varë, ku produkti rrinë temperaturën 18-22 gradë gjatë gjithë kohë. Nuk e vetëm lope, a? Vetëm djathtë lope keni? Djathtë lope. Kjo është dhoma e stazionimit të Kaçkavallit. Këtu Kaçkavalli rri për 45-50 ditë. Në çdo raft keni formular, ku janë caktuar ditët e kriposjes, ditën kur është larë, ditën kur ka hyrë këtu brenda, ditën kur është kthyer, të gjitha shnohen bashkë. Marë si një fëmijë i vogël. Këtu njerëzit kanë një djathë të preferuar, ai është djathë i hipos pa prek njerëj. Basi mbaron që atje vakuminoset, futet në përrafte, vijen datat e skadencës dhe çdo produkti e di se çfarë date është prodhuar dhe kur e ka radhën për të shitur. Për një kështu e kemi hap. Ua! Ku janë lopët këtu? Në botë tjetër. Si, jeni punë të mbarë. Si, jeni mirë. Atëherë ne jemi këtu në zyrat qëndrore të Luprës, jemi në tavolinë bashkë me shefen, kemi miel, kemi pirë, qumësh, na ka shkuar yndyra sa s'mban më, edhe tani erdhëm këto. Unë dhe gocat ju falenderojmë shumë për mikpritjen, unë e dua shumë lushjen sepse unë jam nga Fieri, kështu që jemi shumë afër, por që në qoftë se këtë herë unë erdha me një shkrim tjetër. Herën tjetër, kur të vi me I love lufra and lushnja tu. Po, ose I një shishe qumëshe që derdhe të shampanjë dhe lushnja. Faleminderit shumë edhe ju goca, se jeni shumë të mira. Ju goca tana. Faleminderit, ju jemi kënaqur shumë, edhe ishte... Kam shuar kuriozitetin tuaj. Ishte eksperiencë shumë e bukur, po mjeli e lopës ishte për mua kulmi I ditës. Shumë faleminderit, bashkë do shifemi. Po thoja që çifti radhës të kaluar pati shumë sukses, po ashtu edhe shoqet që I bën pyetje njëra tjetrës, dhe ne do të vazhdojmë me këtë lloj episodi, por kësaj radhe kemi një çift me shoqe dhe një çift me shok. Tani mendohet se zakonisht vajzat flasin më shumë, por ajo që kanë thënë djem kësaj radhe do u lë me gojë hapur. Ndjekim. Ky apartament kaq komod dhe I rreduar kaq bukur në të cilin e ndodhemi tani, është një nga pronat që janë në menaxhimin e kompanisë Remax. Për të gjithë ju që jeni të interesuar të blini një pronë apo të merrni një pronë me qira, të gjitha të dhënat I keni këtu poshtë. Ndërkohë ne këtu sot nuk kemi ardhur për të bler apo për të marrë me qira, por jemi për të zhvilluar një tjetër puntat të Ana Belab me dy shoqe të ngushta. Lutem prezantoni. Si e unë Ana? Unë jam Ermisi. Ju prej sa kohësh jeni bashkë? Ne kemi qenë në klasë 6 jemi shoqe. Sot që flasim më nga 13 vjeç, sot që flasim me 25-24 vjeç. O zot, sa shumë. Shumë. Do të thoni ju, besoj se jeni të përgatitura për çdo lloj pyetje që është aty. E dini që janë pyetje pikante që do vënë në test shoqërinë tuaj, ose do bashkoheni më shumë ose do ndaleni. Me zë po pres, edhe unë do pres. Okej, pra po ju lë vetëm të vazhdoni, kalofshi bukur. Faleminderit. 3. Çfarë nuk duron te unë? Që je gore. Aty kur s'duhet. Ua ma veu keq. Çfarë duron te unë mirë? Që jam e mirë se ç'duhet. Më bën një kritik që s'ma ke bërë se t'vjen zorë t'ma thuash. Ku ka zorë kjo gocë? Duhet të mblidhesh më shumë në shtëpi. Dhe unë bashkë me ty. Do t'gjesh burr. Për çfarë nuk më ke falur kurrë? E mban mend kur ishim në gjimnaz që duhet të zgjidhje ty apo mua apo të dashurin tënd, ti zgjodhe të dashurin tënd. Jo, nuk do ta fal asnjëherë atë gjë. Po ti mua. Ti kam falë për Zotën, kemi qenë fëmijë, po për Zotën. Më tregoj diçka që të ka ardhur turp të ma tregoj më parë. Kam puthur diçuna brenda një natë dhe s'kam thënë asgjë. Në fakt unë kam bërë këtë gjë për nisë. Skip. Në çfarë respekti mendon se je më e mirë se unë? Egoizmi është specialiteti. Po, kjo është shumë vërtet. Unë kam gërë më. Jam shumë individualiste se sa ty. Kjo është shumë vërtet. Unë jam më shumë gore se sa ty dhe m'pëlqen vetja, kjo gjë jemi okay. Çfarë do bëj nëse më kap matë momente intime me veten apo me dikë tjetër? Do mbyllja derën, do të lira. E qërë të bëja unë një live në Instagram. Ta shë themi që I ke të gjuar për mua dhe nuk ma ke thënë. Mos e thua e këtu. Kam të gjuar Salah Feler të poshë, ishë dashurë të ka qënë gay. Gja po bi? Unë nuk besoj të bit. Da diskutemi qik pas të këtu. Do ndje ishe kesh nëse unë bëjmë e famshme dhe t'ja. Qika. Duke marë për e sysh egoizmin tim se njeri. Po dhe ishe ku do me mua të hengërët martja. E di, po do bëjsh a kej që pse ajo dhe jo unë. Ke pasur ndonjëherë ëndër apo fantazi erotike për mua dhe ma përshkruaj si? Nga që je kështu brune egër, tanë, sa gjëra lëkure kështu, eri. Eri, egra, eri. Kej, që ti për mua prit. Që shkjo e djerë kështu? Po nuk duhet flasë më shumë se shduhet. A mund të më puthesh në buzë tani? Qyqa. Që gjithë e ngusht të puthen gjithmonë në buzë, bo me këtë... Vetëm puthjen! Ha, Ha. Duket se duke po me hilen këtë men. Na që përrim këshu. Ha, na thuaj tre kurta, 1, 2, 3. Ja, e dia. Kaj se kam punë, se kam punë gjithë jetën. Po shpirtu zemë. A maj më punë. O zonë. Cilin nga ishte dashur e mi e ke pasur i natë dhe pse? Të parin e kam pasur i natë. Sa do ka që është shumë e mirë, po... Ajo është dhe që në ka ngell peng. Peng ka ngell, po ka e ka depruar për të gjera, e ka depruar shumë. Për të gjera është? Ishte pak posesiv si natyrë, po pak si shumë posesiv. Dhe kjo ka që në vogël, kështu që... Nuk është mirë që ishoj që s'ngur shta shofësh do me thënë atë gjëndja. Prandaj nuk... Dhe atëherë kam qenë një njeri akoma dhe më i keq, kështu që imagjinoni reagimin tim në atë kohë. Cila është gjëja më idiote që unë kam bërë ndonjëherë? Shumë zgjidhje idiote që ti bën, si për shembull që vinë shumë çuna të mirë, të flasin, merren me ty, dhe ti ke ca barriere idiote që i mban aty fort ke kokajote dhe nuk e lëshon. Po, unë jam single, mund vini është 19 viti jon, me që Ana e tha, më hiqni barrierat. Lëreni këtë mohabet. Ore, o gjem burrën nga televizioni ti o plas. Kur ishim vogla besonim shumë, nga që shikonim shumë filma me magji, me shtriga, me kështu gjërash. Edhe menduam vërtet që po të bërim ndonjë siç bërim kështu për filma, po të bënim ato rrethat me qirime, kështu. Po për tutem theksoje që nuk e lutur kur te djalli dhe te satanani dhe te këto minuta. Nuk kemi lutur të një lloj energjie që ne mendonim se kishim krijuar vet. Edhe kështu është vërtet. Çdo që kishim natë, kishim të bëj keq, mbidheshim aty dhe uronim që ti personit të ndodhi gjë. Po, kaq po. Kish energjia. Ose nga këto magjit me të dashurin, kështu gris foto. A është për vetëm një çaj të më doj për gjithmonë mua, flok thoj. Jo, jo, Ana, ua jo. Flok pa. Për zotin jo me. Ose mbo vetë, për e vërë leqë, kam përfshim shumë se qëto. Çfarë do? Çfarë nga gjëra që kam unë do doja ta kishe ti? Nunin do doja, gjërat që ke ti qenin, do doja ta kisha një qen, nga tipi jot dhe nga karakteri jot. Freskllokun. Për zotin e dua shumë. Kurse ndoja vetëm guximin. Edhe krenarin që ke. Cila nga ne të dyja ka gjokse më të bukur tash, më ta vjen tu ta bën. Shpirt e ke ti ke gjokse më të bukur, e ke më të madh. E ke tash lëtim realist. Absin vetë. Mënyra më e keqe që më ke shar tek të tjerët. Që të kam shar tek të tjerët. Unë gjithmonë të shaj, sa të shaj. Tek të tjerët. Po. Them që idiote, bla, që ignorante. Ndërsa unë, bla. E di që mund të më keshar, jam shumë dakord se mënyra se t'ju bën gjërat po e di. Kjo ishte lidhje me Meiçun. S'ka pas fare lidhje me atë. Ka pas lidhje tash për zotin, nuk ka pas lidhje se i bën muhabet të hapura. Po ai ka ditë po të beton. Tash ti mendon, si mendon se tipi im do indikoj nga një mashkull në jetën time që të më thotë mos rriti me këtë. Domethënë, unë të kemi të shoqën kokrën e kurve. Po dikush influencoj. Unë do ri se dua unë të ri, kupton? Po dikush influencoj. Jo, shtirti. Sa do pak. Po ma ke pranuar. Po përmend emra këtu. Ma ke pranuar, atë s'është muhabet që kemi diskutuar. Dhe ma ke pranuar mua që është kështu. Për zotin. Jo. Bëri dalje. Po, nuk bëra dalje, bëri dalje. Unë ulë dhe të sqarova dhe të thash 1 2 3 dhe kemi qenë të shtëpia ime madje. Po, them se unë nuk dua të rrim me ty. Po, po çfarë arsye? Po ti kam thënë arsye si ka. U largove na unë. Po, shumë e vërtetë. Më thoj të vërtetën, cili sekretin e ke treguar dikujt tjetër apo? Jam shumë e sigurt që të gjitha dhe nuk tregoja. Jam shumë e sigurt. Unë për vetë të gjithë jam njëri shumë i keq sepse sekretet timin. Me dëshirën tënde, kupton, jo kështu fshetës si. Ti thjesht ulesh në tavolinë dhe kështu. E keni marrë vesh çka ka ndodhur deri, po e bën pa të keq fare, kupton? I the, si ka marrë vesh me vërtetën, ndërkohë që Demana të lutem, është sekret. Po eriu bëri këtë bëri atë, ishte aty, tu ti që, okay, mirë, mori vesh ti drejtë. Mirë, suportoj. E jap sekretin bashkë me argumente. Po, është e vërtetë, ajo është shumë e vërtetë. Po. E thua, po unë i thash këto i bëra këtë, po. Unë jo nuk kam treguar si sekret, domethënë. Ti një gjë më e mirë. Ja. Cila nga të dyja ka patur më shumë të dashur? Unë po hiki. Unë po rritë se apajtore. Guilty. Po ti, realitete. Iri ka që në 2002 që pa të dashur. Që mos karën qelë se të borë. E kam jetur në lanë. Për qëfar më gjelozon në fshetësi? E di për që gjelozon në fshetësi? Që ti momentalisht e ke pagën më të lartë se sa unë. Unë kam barujt hale me shkollë. Sikur s'po i shirem ato lek bashka, bëmshë nuk e të do me thonë. Rri 2 me torën punë. Rinë të nga 24 orë më punë, nuk marra si leka punën dhe që është ai bakë që mje prongë. Prit 3 vjetë se do jeshe zotja vetës dhe do kesh rogën 5 fishin më të lartë të timen. Do të qoj, ta kam premtuar, po do të qoj. Më thuaj tre raste ku më ke gënjyer. Kam shumë frikë të gënjej ty, se më duket sikur të më vrasësh. Nëse ti e merr vesh, atë kam rrejt. Që ti rren si ka, apo unë rrej si kalje. Unë për shembull të them që jam të kam dalë nga shtëpia. Unë për shembull të them që dal nga shtëpia dhe ama vona shtëpi ose po këto gjëra të gjithë gënjej për ditën, kupton? Për çfarë më mbani natë nga gjëra që thash gjatë kësaj interviste? Që e kam hedh qesi në lan, që kam një herë që jam ngore, që ku do jon gjëra që i di, domethënë po s'kishim se të thoshëm sot lart, kupton, se na morë fytyrën. Ka shumë të bajnë aty, apo ha? Ndërsa unë të kam i natë, pra të tha që temi që ti kisha marrë vesh dhe që s'ma kisha thënë. U që që unë bishës përmënda emra, për atë të më ke marrë i natë. I natë për atë... Bëtë është e rëndë këmove. Është e rëndë, vërtet ke drejtë, për zotë, më s'ke se merë mund. Të ma zidhë është ti? I knaqëm, po knaqëm dhe këto njerët, për s'knaqëm të. Po të shkëtë. Ndodhemi në një tjetër apartament shumë të këndshëm, i cili menaxhohet nga kompania Remax. Për gjithë ju që jeni të interesuar për një apartament, gjithë informacionet do i keni këtu poshtë e ekranit. Unë ndërkohë po vazhdoj me Donin dhe Adjenin, dy çunat që kemi tani për të plotësuar këtë sfidën tonë. Këtu në tavolinë kemi vendosur disa pyetje, të cilat janë pak mes pesë dhe do të testojnë shoqërinë tuaj. Nuk e di sa gati jeni ju të përgjigjeni? Jena. Mua më duket sikur shkoni shumë ju të dy me njëri tjetrin. Nuk shkojmë dhe nuk kemi shkuas, nuk do shkojmë asnjëherë. Dukeni që jeni bërë për njëri tjetrin. Unë po ju lë, jam shumë kurioze, do rija aty pas dhe do ju shikoj sepse dua të dalloj diferencën mes shoqërisë të dy vajzave dhe shoqërisë të dy djemve. Faleminderit që ekziston. Pa çfarë. Ata kam shpift ndonjëherë kur dhe pse. Po vllaga, do t'rregojmë shumë sinqert, do t'rregoj. Te Ivani ku ham ne, zakonisht kur përdor strejt, ha, kur përdor telefonin, është goja kështu, pap. Han me çepen hapun, gjithmonë kam thënë mbyllë çepenin. Ti plak kur ta kam shpift në jona. Ma ke shpift me atë mjekën në plak. Kur haj ose kur pika i herë disi gavitesh në herë kështu. Vjedej këtu, të do të katër herë kështu. Ose është ajo llapa jote që... Po ne gjoj idiote që kam bon. Gjoja më rëndësishme... Domethënë ne gjoj idiote që s'kam bon, se më përdi gjoj idiote. Gjoja ma idiote që ke bo ti Adjen... Ashtë që... Je ndohë dhe je këthy me... Lauren. Pa vi klijit, e? Kërë me na. Po, se di pëse u ktheve plak. Karma is a bitch. Apo është e vërtet që u ktheve veç me Elanti? Ajo që ndërna koma, besoj. Nëse me vesh që jam gej që do bëj. Atë ma kishe lyp. Pse nuk je plak? Ja. Që se do me vesh që do ishe gej, do ndryshot asgjë mes nesh. Përveç se kur ti ishe me të dashurin tan, do isha shumë xheloz. Po ta merre vesh ti që unë jam gej. I do të kisha propozu. Në çfarë aspekti mendon se je më i mirë se unë atje? Në timon. Ashe vërtet, në timon. Po ti jam ena se më ti jesh më i mirë se unë ai aspekt. Në kravat. T'lenë më mirë? Kur jam qutë në krevat. Sa vetë rinë në krevat? Tre e sipër, zakonisht. Tre rinë i sipër apo ka ne një poshtë? Tre e sipër ishte numri. Po varet. Po vetëm rinë? Tre e sipër e ranash. Ka. Aha, do me thënë një bëni seks. Më bje mirë që më kupton. Pak më vënes, po më kupton. Më thuaj një rast kur të kam lënduar? Një rast kur më ke lëndu. Kur nuk morën durs, plak. Shpirtërisht, jo fizikisht. Kur nuk morën durs, plak. Më bërë në telefon, dy shokët e mi të ngusht. Mbot telefona dhe më thot... Si shte fa imra? Plak, ako më 100 minut, mbot telefona dhe më thot... A do më arë në durs? Jo. Apo jo. Zdo më arë, dhe që do bosh në durs, që do vish në durs? Dhe kërë një thosh, për 2 minuta për e këthej përgjigje... Më thot, për ne na nis. A të thash dhvit marë këthej e të marë? Nuk më intereson, plak, ishe nis. A më pot do të më buës. Seriosisht do plak, të në vërtetën, ishte të uni... Edhe në vërtetën, në foqe, maksimumin ball. Maksimumin. Sa të putën prinseshë. Pa dike ogja. Jo, jo, zvinos. Jo, hajde, hajde. Po plak, a kujton se jam ato... Që ju bandë vështirin, ti ku dëmë putje. Unë s'do t'kisha putë fare, plak, seriosisht. Pse? S'ja vlerë më rëpoj. Seriosisht? Pikë së pari du t'lash goje. Ato është mos hajnë bërek, se kina gjyrime. Nëse ti dhe partnerja ime binin dashuri. Do lidheshe me te, apo do sakrifikoje dashurin për hatrin tim? Për hatrin tëmë do i kisha sakrifiku gjithka që ka lidhe jashtë familjes, plak. Seriozisht. Shumë dhindje. A di që do menuja po të ndote? Ha, që do kështë? Që kështë do vetën më plak. Pse mërë përqa? Kështë e lanë e dashura për një tjetër, hojë. Po t'i këtë tjetër e kalon e dashura për gru. jo për burr. Bëj kritik që s'ma ke bërë se t'ka arzor, ma bëj tash, ka momenti. Kritik që s'ta kam bërë. Po, rrima afër familjes. Po, ne kritik për mu, kritik për ty, apo jam perfekt. Si e perfekt, se ekzistojnë gjëra perfekte, kritik për ty. Me atë që ke afër do të sillesh pak më mirë. Seriozisht? Po. Mendon që nuk jam sjell mirë? Deri diku. Atë që kam ofër e ka fjalën për dorën time. Po, nëse vetëm një mënyrë që të bësh i pasur do ishte të ma fuse pas krave. Si do ma fusi? Pas krave. Sa bukur. Po. Plak, seriozisht. Atë kthehem unë që qëndroj tamam pas krave? Po çfarë vlerë ka apo? Shikoj, njeriu. Po qëndroj më plak se bonsh ti i pasur duke ma fut mundë i ndajm lek bash. Jo, plak. Po më deri diku. Jo, plak nuk ja vlen apo. Ja vlen, mos e mos. Po nuk ja vlen materialista, jo se nuk ja vlen. Po pse do të ndoj me ty më plak? Lekët janë të mia. Nëse do fitoje një 2-3 milion euro, si do më kishe fut? Në gjitha aspektet, fizikisht, psikologjikisht, moralisht, fizikisht se kam frikë se do të pëlqejë. Trego të vërtetën plak, i ndjer ndonjëherë të rrequr nga ndonjë nga të dashurat e mia dhe çfarë ke bër? Jo. Kërë ne ke prezentu si dashurën tënde, aty është stopoj gjithka. Pastaj kërë ne e prezenton si shoqen tënde, jena ndjerë të tërheq. Këtë ti, apo s'kam pas dashura. Për çdo gost i thu që është e feju me jo të plak. Po, njëra si është e feju me fare. A përdo në të shi, normalisht jam ndjerë në tërhequr. E feju mja? Po, nga 2-3 milion të fejuarat e tua. Kush nga ne dy është me frikacak? Ti o plak. Pse? Për ti o plak i qenë gjithmonë. Se t'noli polici, fjala por, më falë. Po që mi thonë? Po më falë, burë. I the direkt. Po që mi thonë? Po t'kishe në jeti fije, burë. Vëshdo përshëdo që ashtë përshëdura, mere patentën, ja lekët. Boj fije, burë. S'ka lidi me fije. Po, s'ka përgjësi, mërë, burë, si natyrë. A kishe frikë se do t'mori patentën? S'ka lidi frika. Jo, është në përgjësi, jo kundrejt institucioneve dhe shtetit. A kishe frikë se do t'mori patentën? E kam akoma të frikë, po të s'ke patë... Unë isha pasagjer, a vërdojnë s'kisha kërë frikë, maksimum të mërë të patentën të anë. Nëjse më mendoj që më shumë frikasen nga në dy jam. Vetëm pra të që të tim të shizë. Me që i the, më thua e thashe themin që këtë gju për mu, po s'ma ke tha. Që i ke idiokracin, pla. Thashe them? Thashe them, pra. Po vlodin për thashe theme. Për ne thashe them që kam a ka qenë e para për ty? Më shëqyja për bashkët për ato ka thonë. Thashe theme, thashe theme. Që nuk duran të unë? Tek tjedi që nuk duroj, seriosisht. Nuk duroj vetëm faktin që edhe kur të merë në telefon përgjigjesh mas 4 ditë. Edhe thutë, nuk e marrë telefon para 4 ditë, është për që më ore? Për jam njëri i zonën. Për si i zonën? Që i zonë? Kuj e i zonë? Më të kemë gojë në zonën, për shamu. Nuk duroj e plak që nuk të mushet me një që unë të rafë në PlayStation. Cila është gjëja për cilin do zishim direkt për të ma thoje? Do ishim zonë që se ti do më thoje direkt që kam ronë dashuri me dashurën tonë. Do ishim zonë direkt në sekundë. A, di që ke thëmë diqka që u se them do tash, ja? Për që do ishim zonë si mas menimi tanë? Po të më thoje që të rafë PlayStation. Unë të rafë PlayStation. Si më rafë PlayStation t'i mërë. Nëse do haje një pjesë të trupit tim, cilën do haje? Ato që s'thuhet. Nëse partnerja të vë kusht o mua o të, qëfar do bëje? Partnerja gjemë sa dusht, dhe po ju një qenë mrejnë. Plak, a të besoj që do kisha zgjellë ty? Së më besohet. Po adim pse? Pse? Nuk jam pro kushtave. Nëse mervesh që më kanë arrestuar, cila është gjëja parë që dëshkonte me se kam bo? Gjoja por që ke bo nga çmimi seksual. Po, ti që do kështë mënu për mu? Thjesht mund kishe përfundu për në i sherë. Qastit. Cili është nderi që më ke bërë dhe që e përmend gjithmonë? Që të mëra në durs, masin thesë kam marrë durs e të mëra i ditë tjetër. Vetëm për ty që shku më durs. Po. Kush nga ne të dy ka më shumë para dhe si ndihesh për këta? Ndërkohë ti punu jo. Njem shumë keshë, plak. Që kush s'kena të dy? Jo, njem shumë keshë, unë jam punë t'i ke ma shumë lek. S'kena lek, mërë. Në qapsejt, ka mu 500 lek më shumë edhe a i që lek ti? Qatë borë. Cili nga ne të dy ka më shumë sukses me femrat? Ti e i lidhë dhe ke më shumë sukses, ma është faktike. Po, plak. Kjo që ndërë. Është e vërtetën. Unë e kam morë atë që kam do është. Me i super femrën që si afrosh askundë, këpëto? A kemi numi dhe fumisis tonë? Asi herën. Dërsa unë mendoj që misis tonë dhe kishim dhe në fund vetëm në rrasë ti dhe kishe ikë, dorse dhe më kishe marë, ose dhe ta kisha falë. Se ka qenë situatë shumë e rona ditë. Për atë e plëcojmë një i tjetëri. Serinë e 8 të Love Likes Tirana mund ta ndiqni të shkëputur në YouTube. Faleminderit.